Hey, what's up, you guys? Yes, if you're new, welcome. If you're not new, welcome back. Kjo është një video që kam qenë gati për ta bërë 10 herë, por thjesht ju e keni fajin që nuk kam bërë. Nuk më keni dhënë sekrete shumë pikante, dhe më nëse kam bërë video, por në këtë video ja keni dalë, nuk më keni zhgënjur. Jam shumë e surprizuar nga sekretet tuaja dhe shumë e shqetësuar. Nëse s'po e kuptoni akoma, kjo është video ku unë lexoj sekretet tuaja. U futa në Instagram dhe t'ask me questions, kur ta më thoni sekretet tuaja dhe ju e keni bërë. Gjatër më shumë, kjo është video ku përlexoj sekretet tuaja më të shpifura, më të çuditshme, më të errëta, më të frikshme. Dhe ju nuk keni fare çfarë bëni, është këtu që ta lexoj dhe ta dëgjoj gjithë interneti. Jo, bëj shaka, janë të gjitha anonime, nuk do dal identiteti asnjërit prej jush, megjithëse unë di se kush janë. Pas gjatër më shumë, nëse doni të shihni disa nga sekretet më të çuditshme që mund keni dëgjuar në gjithë jetën tuaj, ndiqeni. Kjo është kanali Hildës, nuk kam një intro të madh, kështu që po përdor këtë derisa të kem një intro, tamam. I hodha vjerës gjak perioda është e kafja dhe e piju. Kjo është nga ato lloj sekrete që të tregojnë vetëm ka ato dhomat e rrëfimeve që le të tregojnë më kaltë të veta. Jem duke imaginuar gjithë skenën kur ajo thjeshtu të quanë më gjese dhe tha justifikova këtë skenën dhe më s'pom më havikoja. Sot është një ditë shumë bukur që t'jetë gjak periodas vjerës në kafe. Okej. Okay. E pasaj thjesht fakti që like, ka shku në banjo dhe ka marrë gotën e kafes, nuk e di si ka funksionuar nese, sekreti tjetër. Mes të shumë sekreteve të çuditshme dhe shqetësuese, kemi dhe shumë sekrete në lidhje me njerëzit dhe kushurinë të tyre. Sa duket kemi shumë njerëz që kanë qef kushurinë, kanë qenë në lidhje me kushurinë. Sekreti që dua të lexoj tani është I dated my cousin. She's a girl by the way. Thjesht fakti që ka zbuluar që është biseksuale me kushërinë e vet dhe thjesht nuk arrit të jap një shpjegim, like ka qenë ul like në divan dhe thjesht e ka puthë dhe ka qenë like po, me gjithë se të pëlqej dhe ty kushurira ime, po jam dhe biseksuale. Tani e zbulova që jam biseksuale sepse të putha ty, like... Kam vra një njeri. Pse thua si kur të s'ke bras një loj gjoj, like si ishte, si e fshe trupin atë kapën, nuk të kapën. Pse e vrave kota, ishte fëmija, ishte i rritur, ishte femra, ishte mashkull, pse e vrave... Kusë në arsyet? Good for you, me se të gjithë ne kemi një moment që t'ishtë duham të vrasim në njëri, edhe nëse është njëri specifik ose t'ishtë njëri në rrugë, duham të vrasim. Welcome to WatchMojo.com, and today we'll be counting down the top 10 most chilling real-life serial killers in history. Kë klipi tani që dhjetë këtë dokumentari im, mbas një 12 vitesh kur t'kem vrana njëri këshu kot edhe unë që po them që like... Të gjitha më vrasim njërës, apo jo? Nëjse, sekreti tjetër. I once robbed a Serb in the name of Albania. Kjo nuk është normale. Imagino të kesh vjedh një kulet me një 3.000 euro aty brënda dhe këtë tipi i ka pas në kulet sepse ku dihun të blinte gjëra me vlerë, të blinte një kamerë si rën duhet a blejon, por nuk kemi 3.000 euro në kulet për momentin. Kjo është kuleta ime, ka vetëm 2.000 lek brënda. Në fakt kam shumë pyetje, nga e dinte që ishte serb? A ishte në Serbi dhe thjesht tha, ok, këto janë gjithë serb, ose ka qenë në Shqipëri dhe thjesht njof një tip dhe i tha që jam serb dhe ky shqiptar i tha, oh, ti je serb. Nuk e kuptoj. Ky sekret i radhës është një nga sekretet e mia të preferuara që kam lexuar në këtë video deri tani. Shkova në një klub me shoqet dhe po kënaqeshim shumë dhe një nga shoqet vendosi të kërcente me një burr që ishte pak më i vjetër dhe po kënaqeshin bashkë sa që kjo vendosi të na sillte në tavolinë, por me sa duket ky burri ishte babi një shoqe që kishim aty. Okej. Dhe u bë shumë keq situata, fillon të i bërtit njëri tjetri dhe mas asaj dite, do më thonë, ishin like 5 shoqe në një klab, në një tavolin, një nga shoqe të shkoj dhe flirtoj me babin e një shoqe që ishte aty. Like, po flirtojnë me babin e shoqes të vetë. Nuk e di, kjo është straight out of seriali Elite në Netflix. Në një herë jam aq bore sa që do doja shumë që jeta ime të ishte si një serial, si një TV show, do doja shumë që thjesht të ndodhin mua kështu lloj gjëra. Në drejtë, nëse jeta ime do ishte një serial like një TV show, do kishte zero audience. Do falimentonte like mas episodit të parë. Prisë s'kam ruar. Atë u bë shumë keq situata. Ata fillon duke i bërtit njëri tjetrit dhe pas asaj dite kjo shoqja jonë mbaron akoma kontakt me babin e kësaj shoqes dhe tani janë lidh, po kjo shoqja nuk e di. Nuk i bie tek shoqja e gocës të këtij babit, like janë në të njëjtën moshë dhe babi po merret me një gocë që është moshatar me gocën e vet. E thash sa? Nuk e di çfarë bën këtë situatë, like a do i thojë shoqes? Unë thjesht do i ignoroja të gjithë, like thjesht do ishte like bye.
I stabbed one of my friends and kept him in the hospital for a year, but I told everyone he died. Përveç nuk kuptoj anglisht, thot që kam thërë një shok me thikë, like, kam ngullë thikën një shoku, edhe kanë dejtë në spital për një vit kjo shoku vetë, por kjo i ka thënë gjë njeriu që shoku vetë ka vdekur. Shoku fillova duke i lexuar këtë fjali, vetëm dolën më shumë gjëra që nuk prisja. I stabbed one of my friends, like... Pse? And kept him in the hospital for a year, like... Did you stab, like... Aja fute thikën në zemër, like... Pse një vit. But I told everyone he died, like... Who is everyone I besuan, a nuk erdhën ta vizitojnë. Pas ka pasu shokut fake, s'ka rrën ta vizitojnë që ta kuptojnë që t'ka vdekur, për besuan këtë që në fakt ja ka ngurë thikën në vend par. Në klasë të tretë kam bërë në brek, orën e fundit, dhe kam bëjtë në brek, deri sa i ka në shpi. Mendoj se mosha 10-11 ose 9 vjeçare ka qenë një mosh mjaft e madhe që të mos e bëje. Realisht nuk është se kam ç'a them, nuk kam ndonjë shaka që mund ta zbus situatën këtu. Ndoshta ke ti një mënyrë për ta zbutur, sepse një sekret tjetër thot, I still can do multiplication, girl help. Multiplication është tabela e shumëzimit. Me thënë drejtën, nuk e di, mas ne. As kush nuk e di tabelën e shumëzimit. Kam qenë në vit 3 në gjimnaz dhe thjesht, siç matematikës çon një gosë në tabelë dhe ishte ajo pjesa ushtrimit ku thjesht duhet bënte sa është 4x4 dhe nuk e bëri dot. Kështu që nuk e vetëm, janë gjërat që ndodhin, por që provo ta mësosh. Ndoshta. Kam tentuar të vras veten. A se kemi tentuar të gjithë në një moment të caktuar një jetën tonë? Jo, për të isha kafe, më kanë ardhur shumë sekrete të tilla që kanë provuar të lëndojnë veten e tyre. Realisht mendoj që duhet kërkoni për ndihmë, duhet të flisni me dikë, duhet të shkoni një psikolog nëse s'keni shok, shoqë, like. Duhet të flisni me njerëz, nuk duhet të lini që kjo gjë të marrë përsipër veten tuaj sepse nuk është mirë. Dhe fakti që unë vesha kanë këto sekrete është thjesht sepse të gjithë kemi kaluar kështu gjërash edhe kështu mendimesh. Frema që lirshme të vesha kanë, nuk dua që njerëzit të ofendohen nga kjo gjë ose të thonë se mund të jesh kaq pa shpirt, my god. Krijova një fake news për infektimin e Covidit më 1 prill dhe përfundoi si lajm te jeta është qef. A nuk ka ndodhur gjatë gjithë kur bëllë karantina e parë fare që sa erdhi Covidi në Shqipëri, like, para se të mbylleshim karantinë edhe para se të shpalli Covidi i ardhur në Shqipëri, para se të kishte emigruar në Shqipëri. E mbaj më që thjesht u bë virale një audio që ishte një gocë edhe thoshte: "Mua më punon tesja te spitali infektiv dhe më ka thënë që janë shumë të infektuar me korona, por nuk do i thon këto gjëra. Nuk i nxjerrin në lajme të vërteta këto gjëra." Edhe thjesht të gjithë besonin kot edhe ishin gjithë like, "Oh my god, ka thënë po shumë vërtet." Ndërkohë që ndoshta deri fut ose pastaj që doli një audio i dytë nga kjo, nuk e di nëse mban më njëri këtë gjë. Pastaj doli një audio tjetër kësaj gocës që thoshte: "Ju lutem mos e shpërndani më këtë lajm sepse po më vjen nga mbrapa, kam pritsin që po më ndjek." Like kështu lloj gjërash. Edhe thjesht mendoj që gjatë gjithë Covidit ka ndodhur kështu lloj budalliqesh edhe like lajme super fake. Unë e njoh Beni Pashën, e kam takuar personalisht. Për ju që nuk e dini, Beni Pasha është një komentues i zjarrt i videove të mia. Beni Pasha ishte gjithmonë aty, gjithmonë komentonte, gjithmonë shikonte video, ndinte komente super flak, për herë të është mirë, okay. Është thjesht një ikon, mendoj unë, e kohëve të sotme. Kem një sekret që më thënë drejtë nuk do e lexoja nëse nuk do kisha këtë historinë time për ta bashkangjitur këtë sekreti. Unë zura me mësuesën vizatimit. Unë për vetë dua të ndaj një sekret me ju kur kam qenë në klasë të parë ose të dytë. Kishim marrë në vizatimit, edhe thjesht duhet të vizatonim dorën tonë te një fletë, like, thjesht e kurrësisht e vjen kështu dhe thjesht të vizatoje sipër ja. Kam qenë 6-7 vjeç. Kishim të vizatuam këtë dhe unë si një 6 vjeçare e ndodhe lëndën për shkruaja dhe çova fletën zyshës ku kisha vizatuar dorën time, siç ishte në vërtet, like, kisha rënë fiks lapsit kështu, nesër. Ajo e mori letrën, edhe thjesht e pa, edhe më tha... Qekë këto gisha si qofte. Dhe me thënë drejnëm kërë e gjonë këtë thu, si kur qëtë ka thënë, le, këtë halë i kemë, mua më ka ngellë, ajo di... ajo ditë në mendje, që nga ajo ditë, mua nuk më zetë gjumi natën. Thjesht duha të them që mendojnë në herë fjarët para se ti flisni, sepse kanë shumë ditë ndikë... Ka shumë dikim të njerëzit edhe kur ju nuk e kuptoni këtë gjë. Next secret. Një confession thot, I kissed my dog on the lips, ha ha ha. A duhet tjetë sekret nëse kemi puthur kafshët të tona shtëpjakën?
në bus. Thjesht, a duhet jetë sekret? Like, unë lirisht e kam like, introja ime, që është një fragment që jam unë duke butur orel në bus. Se është, pse duhet jetë sekret? Edhe pse s'më keni thënë gjë juve? Shikuesit e mi të dashur. Hilda, mos e nxjerr më këtë intro që duhet butur orel, sepse është një gjë keq, është një sekret. Është... I slept with an Albanian celebrity. Good for you, like, na tregu më shumë, a ishte gotë, a ishte cunë, a këndoj në nga kënte veta, gjatë. I accidentally killed my dog and then blamed it on my grandma. Si mund të vrasësh një qenë aksidentalisht, pëse fakti që, like, ja ke të fajnë gjyshë, së mendoj që është shumë kuptushme, mendoj se të gjithë ne kur kemi qenë të vegjël, nëse kemi thynë ai gjaku e dimun, like, something like that, ja kemi jetë fajnë gjyshit, për shumë në rastin tim, se macës, oreos, por ndërsa për disa gjyra e kam vënë, ja kam edhe fajnë oreos, sepse qëra i bëjnë, është një macë, like, nuk, as nuk dhe i bëjnë moral, as nuk dhe rafin, as nuk, nuk është se do më rafin mua. Nëse, nuk për justifikoj faktin që Gerisht e ke vrar qenin tënd aksidentalisht. Kalova eksperiencën time të parë gay me një kushëri, po ai vdiq. Jo, nuk po qesh me faktin që ka vdekur, po qesh me pjesën tjetër të fjalisë dhe zvendësova me një kushëri tjetër. Fakti që pastaj e ka tërhequr prap një kushëri, domethënë nuk është se ishte rastësi ose një gabim, like një romans që nuk e kupton njëri. Me kushërinë e parë, po thjesht a e vdish dhe ishte like, e di që po kalit e kushurir tjetër. Like, thjesht imagino, ka qenë të funerali, është gjithë fisi, ka qenë duke qeshur, shef kushurir në tjetër dhe është like... Nuk e si thjesht kaloj të një kushurit tjetër. Kjo ishte sekreti më i mirë me të cilën mund ta mbyllim këtë video, domethënë mendoj se këtu thjesht kaloj limiti. Okay, we're done. Ju faleminderit që ndeshët videon, shpresoj t'ju ketë pëlqyer shumë. Mua më pëlqeu për vete dhe u kënaqa super shumë duke lexuar historitë traumatike tuaja. Lini koment poshtë për videot që doni të shihni në VIM, bëni like, share, subscribe. Dhe ndisni notification bells që është ajo zilja aty poshtë. Që t'ju vi notification sa herë që unë të hedh video të re sepse ju shikuesit e mi e dini që konsistenca për mua nuk ekziston, unë nuk di çfarë është konsistenca, nuk di si të hedh një video një ditë të caktuar të javës. Nëse shumë faleminderit që ndoqët dhe shihemi në videon e radhës. Bye.